Pá, tia da Babi, ni du sam ju du mëdhjet. Bo, stupe! Stupe! Hai! Përshëndetje! Përshëndetje, jeni në kanalin Real Kids Show. Sot kemi një lloj të re quhet Face Cake in Your Face. Wow! Përshëndetje edhe nga unë. Përshëndetje. Përshëndetje dhe ti. Kjo është një lloj tepër argëtuese, është një lloj shumë e bukur. Ai është bazamenti, babi? Jo. Është mekanizmi, më mirë të themi, të cilën aty do vendosim atë pëllëmbën. Po, bravo, aty vendoset pëllëmbë. Mund ta vendosësh atë, mami? Më duke se duhet të vendosësh njërë fytyrën e flokët e klonit. Flokët e klonit? Flokët. Flokët. Do të rotullojmë. Ndërkohë që Alexi në këto momente, ta shikojmë pak, këthej njërë këte mami dhe shikojmë. Kemi një... Do vendosi rotën, po me të cikën e do të kurdisim. Dhe betë kështu. Bravo. Besoj se është gati. Shpëllëmba, flokët, koka e klonit. Fytyra do jetë e jona. Ne shkojmë kush do ta ketë këtë fatin e mirë. Sot kemi marrë edhe shllak, të cilën do vendosim shllak tek përllëmba dhe kemi një zar i cili është me tre numra, të cilin do ta hedhim dhe në bazë të numrit që do na bie njëshi, dyshi ose treshi. Ndërsa kjo që po tregon mami këtu është që në qofë se na bie kjo, do duhet ta rihedhim prapë zarin. Ta nisim nga më i vogli më mirë, kemi marrë edhe syzet, kemi marrë masat që mos na hyrë shllaku ke syçka. Mami s'ka problem, për fëmijë është më tepër. Atere, Alexi, mere zarin babi dhe na hitë, sa e do ta hedhë zarin, do ta fillim nga Alexi. Dë. Mjafto njerë, babi, mjafto njerë. 2. Alexi kishte numër 2. Alexi, 1. Alexi, 1, 2 zemre ime. Prit, prit, 1. 1, 2, 1. Do fuqi. Ok. Tani, shtupe. Shpëtove, Alexi, shkëm kush tjetër do ta kipe. Kush e ka radhën e ka Renata? Kënda t'i vesh ta njësë. Një. Një. Shpëtovi dhe Renata. Unë kam frikë tani. Po tjetër e bëjmë fëmijët, kje frikë ti. Fëmijët mire, njëshë. Tani unë. Unë kam numër 2. Një. 2. Një sekundë. Një, dë... Shpëtovi dhe mami. Alexi radha jote zema. Alexi. Ki dhe njërë babi, se qa numri do të bjerë, pasaj vendos syzet. Po, edhe njëherë. Edhe njërë. Kishte Alexi. Numër 2. Numër 2. 2 shi prap. Atere, Alexi tani e di lojën se si bëhet. Dyherë. Dyherë vetëm. Një. Pa tjetër, babi. Një, dy, thamë jo 12. Bo! Alexi! Shpëtoni! Renata. Tani në kanë shkri. Dyrë dhe Renata. Luma ishë të taj ajë shumë shlatë, tani. Të shofim se si do betë. Një? Një? Shpëtu një dhe Renata. Rada jote, mami. U, tani. Hape gojnë që të hash lakë. Po, da. Edhe unë nëmër 2? Një? Një? Ha? Shpëtoj dhe në mami, asë njeri, shumë më mblodhën aty. Po,
Ja të shofim Aleksin. Aleksi. Prapë të. Rotulloj Aleksi, 2, jo 12 zemrë ime. 2, bravo. Bo. Shtupe. Shtupe. Po ti ishe kaq me Fatma si me Babi. Tere, Aleksi na iku, u skualifikua. Tani ku shkaratën? Tani, Renata. E filloj me Renatën. Jo të skualifikua dhe karatën që të hedhi Renata. Hidhe zari. Prit mos haroni të bëni subscribe. Edhe like. Pa. Dy herë. Okej. Bëu gati, ndërkohë ti mami vendos pak. Shumë? Pak. Mjafton, besoj sepse ngopet, për dark nuk do të di çka ti drejna. Herë të lëve dy herë? E mos. Unë ve. Mi, dy. Shtype? Shpëtovi. Rada jote, mami, shpo që ishkaj shumë, do të shofim ty tani, të si do të vesh. Pa hi dhe, mami? Dy dhe unë. Dy dhe mami. Shumë dysha pasta. Mështu për... Ni... Dy... Ja! Shpëtovi, mami, dhe kësara? Dy... Ma është dajme, Renata? Tani jam sigurt. Një. Dhe pitoj unë. Ja! Shpëtovi dhe kësërada, bravo! Një. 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 Bravo! Bravo, pas ka pasu kur qa fatë, mami? Dë. Dë. Të një dëri nesër, dërim tu? Dë. Kjo është e bukura e lojës, sepse ti në gjithpon pret... Do hash? Që do hash lagu, mi po. Shpëtovi dhe kësa rade. Renata, Renata. Jam sigur që nuk do shpëtoj. E sigur, bravo. Edhe unë jam i sigur të shofim. Hidhe, Renata. Po, po. Shumë e zjata t'ju. Po, Aleksi, shpejte, shpejte, ngre dhe iku. Ne? Një. Renata, po pse hajë pak i shumë gojen? Gojen që të hajë shumë. Një. A, s'pa të ndërmën, thë dhe. Po të bëjmë edhe një qikë me. Mo su prish. Se... Se së prish. Jo, nuk u prish, po. Tre. Po, po, dhe. Një, tre, një, dhe, tre. Nata, të të sjell një lukë, babi? Ja. Dhe beja vetës me lukë? Që loja më nëmbaroj, ka qishtë, mami sot fitoj. E pa besushme, por e vërtet. Mami fitoj. Miru pafshim. Shihim në video tjetër. Në bëni dhe like. Pacim. Pacim.